Zgjidhje, zgjedhje, zgjedhje. Zgjedhje, me bo zgjedhje. Londrimi apo Eliona? A, tash. Pak nga fusha jote. Okej. Ajo është ma e re, vazhdisht që ne kemi pas disë shumë debate të mira dhe të këqija në Duhesh me shë shkurt këto. Në, Okej, jo, se deta në shtash shtëpi, po diku durem, po. Ka pak novi, Pas keni nevojë për ndaj qershi? Por aty është loja dhe ne jashtë shtëpisë jemi njerëz të tjerë. Edhe aty kemi pas dinamik, kemi kriju lojët, kemi kriju debatet, po unë ja uroj të dyve sukses, po sigurisht që ajo është femër 19 vjeçare për Shkon me Elionën. Elionën. Bravo, Për Eliona. bravo. Eliona apo Klodi? Jo, Vetëm Eliona. zgjedh. Eliona sepse Klodi është djalë i Eliona mirë, këtë apo rregull. Fjolla Morina? Rregull Eliona, më fal. S'kem nevojë për arsyetime. Pa duhet pak arsyetime. Po nuk kem nevojë për arsyetime, o Ke shkurt, Se nuk lypëm për lehtësinë. Pak do. I tani? Eliona apo Fjolla Morina? Jo, Eliona. Eliona apo Benita? Përsëri e them vazhdisht veshjen, make-up ka qenë ma real, ka qenë ma origjinale ka qenë Eliona. Eliona apo Hygerta? Gerta duhet me marrë një pauzë atje në Shqipëri, pasi ka bullizu lojtar me ngjyrë edhe me ardhë këtu Kosovë me punë nëse gjenë ndonjë vend, se ajo s'ka pas asë 1000 votë karrierës, do më thonë gjatë qëndrimit në Big, e kam i Shkon kam me gjitha, Elionën, pra. Po, i se kam pas ka përsëri për personale Elionën, me sepse Hygertën. ne duhet jemi me njerëz Çka me ke personale me Hygertën kështu? Absolut ku Okej, vazhdo ti. Eliona apo Ludoli? Ah, E, këtu e ke zonë ngusht. I like, sepse Ludoli du të më krenu edhe Shqiptaria edhe Kosova edhe kë shqiptar ku do që janë, sepse është njëri ndër personët të cilin i ka takuar dhe ka kontrat me një, do më thonë, një gjë shumë e madhe në Oscar, festivalin Oscar në Do më thonë shkon në me këtë Ludoli. botën. Pa e kam, jo që kam mik shtëpies, jo që kam shok e kam bërë në Ma Big, shkurt, do ma të thotë, po shkurt. unë them që është njeri i suksesshëm. E përshëndesim Ludon, e përshëndesim. Do Përshëndesim. të përshëndesim. Ludoli apo Dolce? Ha, A? jepi që. Kush ta? Ludoli apo ose Dolce? Mesazhet i kthen pas emisionit. Po. Fal? Nëse është e mundur. Jo e pëthiri Ludo tash që Ah, okej, për thirr Ludën, Ludoli okej. apo Dolce? Shiko, Dolce ka qenë një vajzë, ta them që Ja, më unë lajmëru. pastër. Ej, Tu unë lajmëru. që jemi kanal 10 live, shep e përshëndet Ludovin, e Ju të do të afrohet përshëndesim. kamera, Afrohet kamera pak. afrohet kamera, ja që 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 ka, mos është, Ja be, a mos është zonë të bëhet diçka, ja, e ka. Ludovi ka qenë dhe është, për mua është ndër që e kam pa më së shumti, e ndërpreva se bëll, po më them 20 Ah, okej. 20 herë thirr ditë ky. A do me fol.